fakt jo. Sigurisht ka më shumë transparencë, por nga ana tjetër duhet patjetër të theksoj që bankat prej kohësh tashmë prej vitesh operojnë në kuadrin e rregullores europiane për mbrojtjen e të dhënave. Dhe në këtë kuadër të gjitha të dhënat janë të mbrojtura, është e mbrojtur mënyra se si përdoren ato, si ruhen edhe si ndahen me palë të treta. Kështu që nga pikpamja rregullatore, kjo është një gjë që tashmë është e rregulluar në vendin tonë. Dhe konfidenciale. Konfidenciale patjetër. Por nga ana tjetër, për t'i shkuar deri në fund heqjes së merakut të njerëzve, sot në botë dhe shumë shpejt dhe në Shqipëri ofrohen produkte të tilla që i bëjnë veprime, transaksionet që kryhen anonime. Të tipit për shembull mund të përdoren kartat e kreditit apo të debitit virtuale, pra pa një emër, apo pagesa digitale të anonimizuara. Pra ka disa mënyra dhe të tjera si këto të cilat njerëzit mund të përdorin në mënyrë që transaksionet e tyre të mos jenë të dukshme, ku po shpenzohen këto para, për çfarë qëllimi etj. Pra bie edhe kjo. Por ajo që është më e rëndësishme është pikërisht kuadri rregullator që është i qartë dhe strikt. Është i qartë, strikt dhe nuk lëvon për abuzime. Dalemi pak tek produkte që Raiffeisen Bank ofron në këtë drejtim. Raiffeisen Bank ofron një larmishmëri produktesh, të cilat e lehtësojnë këtë proces. Duke filluar nga platforma digjitale, e cila është e vlefshme si për individët ashtu edhe për bizneset. Platforma digjitale Raiffeisen On ofron mundësinë për të kryer të gjitha pagesat që një individ apo një biznes mund të ketë. Për individët pagesa ndërmjet llogarive, bankave, pagesat detyrimeve, utiliteteve, pagesa gjobash, pagesa telefoni, pra të gjitha këto lloj pagesa në një aplikacion. Në një aplikacion. Ndërsa për bizneset, absolutisht çdo gjë që një biznes paguan, faturat, detyrimet, të gjitha janë të përfshira në platformë, kështu që jep një mundësi për pagesa. Par dhe nga këndvështrimi tjetër i bizneseve që ofrojnë mallra dhe shërbime nga pikpamja e pranimit të pagesave, dhe aty ne kemi një ekosistem të tërë pagesash që pranojmë. Duke filluar që nga POS-i tradicional, ajo makina tradicionale që prej shumë vitesh tashmë është pothuajse në çdo dyqan, ku pranohen pagesa me kartat e debitit dhe të kreditit në mënyrë contactless, pra nuk ka nevojë, bolta afrosh kartën edhe pagesa kryhet me një herë. Gjithashtu Raiffeisen ka futur dhe një risi që quhet Raipos dhe e shndërron telefonin celular të biznesit në një pajisje POS. Pra nuk është më nevoja të kesh atë makinetën, të njëjtin funksion e kryen një smartphone që mund të ketë dyqani apo pika e shitjes. Nga ana tjetër ofrojmë patjetër edhe zgjidhje për pagesat online, dhe këtu kemi produktin ton Rai Accept që bën të mundur pranimin e pagesave në platforma online, si në web, ashtu edhe në aplikacione. Pra, duke përmbyllur mund të them që kemi një ekosistem të plot që i përgjigjet të gjitha nevojave që mund të ketë një individ apo një biznes për të paguar pa përdorur kesh. Pra edhe bizneset e vogla dhe të mesme për të lehtësuar kalimin nga keshi në pagesa digjitale kanë mundësi të shumta pranë bankës suaj. Çdo gjë është e mbuluar. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, mjaft sqaruese për gjithë qytetarët të cilët janë përballur këtë vit edhe me ligjin e ri për pjesën e reduktimit të keshit në ekonominë mas, që duhet vlerësuar dhe përqafuar për shkak të gjitha arsyeve që vetë ekspertja na ka renditur në studio. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.